si Belinda, është Uljali, për edhe Edi Rama, ta shohë vërtet se sa jemi këtëshesh. Të gjithë, deri të shpë, bravo! Por ne treguam se e duam Shqiprin nga shqiptarët, për ta kthyer Shqiprin në një tokë të djegur, pa drejtësi, pa ekonomi, pa banor, që këtu të sundonin maskarend, por jo, këtu ka shqiptarët.